Radio Televizioni Aldi është themeluar në vjetor të vitit 2006, një medium i pavarur dhe profesional, me një staf të profesionalizuar duke ofruar informacione të shpejta dhe të sakta tek shikuesit e saj. Gjatë rrugëtimit këtij mediumi ka dëshmuar se Televizioni Aldi ka arritur të informojë qytetarët e komunës së Preshevës. Viti 2018 është viti ndryshimeve që përreflekton në opinionin publik, ku para disa muajsh lansoi portalin informativ të saj, ku për një periudhë shumë të shkurt ka arritur një shikueshmëri enorme në portalin radiotelevizionaldi.com. Mirpo gjatë ditës së sotme, pikërisht më 2 prill, Televizioni Aldi rikthen në skemën programore edicionin e lajmeve qendrore, lajme të cilat do të transmetohen në orën 19:00. Isuf Mehmeti, drejtori i Radio Televizionit Aldi, gjatë zhvillimit të intervistës, tha se Radio Televizion Aldi nga sot fillon me edicionin e lajmeve qendrore, ku ne si medium jemi zotuar shikuesit se s'do t'i lëmë pa informuar me ngjarjet nga vendi dhe rajoni. Përveç edicionit lajmeve, Radio Televizion Aldi ka dhe skema tjere programore me misionet të ndryshme. Se përket qëndrimit për fillum për edicion, me edicionin e lajmeve, është Televizioni Aldi ka fillu para përgatitjet nga fillim, në fillim këti viti, duke pas parasysh se qytetari i komunës Preshevës meriton të informohet drejt dhe në kohë reale. Me gjithat, Televizioni Aldi ka pas një ndërprerje të edicionit të lajmeve, duke kemi shpjeguar këtë edhe më herët se për arsye çështjeve financiare Televizioni Aldi nuk ka mund të ketë edhe edicionin e lajmeve. Me gjithat, pas një periudhe të gjatë kohore, Televizioni Aldi nga janari i këti viti ka filluar të mendoj shumë seriozisht për rikthy edicionin e lajmeve. Me gjithat, është dashur të kalojnë 3 muaj ko, derisa kemi arritur të bëjmë të gjitha para përgatitjet, duke përgatitur edhe stafin televiziv për të filluar një edicion të lajmeve dhe për të informuar qytetarët. Siç dihet, Televizioni Aldi në këtë kohë, këtë periudhë, derisa nuk ishte program informativ, por nuk kuptohet se edhe dëshmitarët janë vetë publiku, vetë ndjekësit e Televizionit Aldi, se Televizioni Aldi ka informuar qytetarët me përjashtim që s'ka pas program informativ edicion të lajmeve, por ka informuar në forma të ndryshme duke përgatitur speciale apo përcjellje aktiviteteve të ndryshme, duke i transmetuar në kohën kur ka qenë edhe është koha e parapam për edicionin e lajmeve të Televizionit Aldi. Megjithatë, publiku ka qenë informuar, por tash është edhe më fuqishëm duke hyrë Televizioni Aldi, se tash e tutje do ta po e kthen. Sot është një ditë shumë e veçantë për Televizionin Aldi, po e kthen atë që është përbetu në fillim të funksionimit të televizioni, sepse qytetarët nuk guxojnë të jenë të jo informuar. Këtë dëshmia edhe koha pse kemi vendosur pikrisht sot të fillojmë me programin informativ, është siç edhe publiku është informuar, këto 15 ditë e fundit qytetarët e komunës Preshevës janë të jo informuar nga televizioni publik Preshevës, siç e dimë se televizioni publik ka kalu dhe është mbi 15 ditë, nuk ka program fare sinjal, nuk transmeton asnjë program, asnjë, do të thonë, jë qytetarët kanë qenë deri tash këto 15 ditë e fundit jo të informuar dhe Televizioni Aldi me një shpejtësi, edhe pse nuk ishte para pa pikrisht ne sot të fillojmë, por duke llogaritur se nuk janë të informuar dhe ne kemi vendosur se pikrisht nga dita e sotit të fillojmë me programin informativ dhe qytetarët meritojnë të jenë të informuar e jo të qëndrojnë veç 15 ditë jo të informuar nga televizioni publik që ishte deri tani, por si që dim se ai televizion veç po dihet finalizimi drejtim të kujt po shkon. Se përket raporteve bashkëpunimit me institucionet publike, si që është komuna dhe komuna tjera, si Bëjanoca dhe komuna tjera, Televizioni Aldi ka një bashkëpunim të mirë, mund thuhet, një bashkëpunim të mirë, po edhe jo diçka ekskluzive, raportojmë ato ngjarje që ndodhin dhe informojmë qytetarët për ngjarjet që janë në kohë, ase përket diçka
raportim apo raporte të veçanta me qeveritarët që udhëheqin, nuk kemi asgjë të veçantë, por për televizionin Jalti janë shumë normale dhe vazhdojmë të bashkëpunojmë në fushën e informimit për të informuar qytetarët, po diçka ekskluzive nuk kemi, diçka të veçantë me ta. Mesazhi që do doja t'i drejtoja qytetarëve, publikut, ata që na kanë besu deri tani, por do t'i kërkoja ata që të vazhdojnë të na besojnë, se sigurisht televizioni Aldi është në rrugë të drejtë. Besoj që fillimi i një historie mund ta thuajmë të re që sot po e fillojmë me disa ndryshime që janë publikuar edhe më herës, se televizioni Aldi në fillim këtij viti ka bërë edhe një ofertë, edhe një mundësi për të informuar qytetarët nëpërmjet portalit. Sot po e fuqizojmë edhe më fuqishëm fillimin e programit informativ që transmetohen në ora 19, dhe besoj që televizioni Aldi është duke punuar në ndryshimet e skemas programore, sigurisht do të ketë edhe ndryshime dhe risi, por me gjithatë për këto do të informohen qytetarët mohësi se çfarë risi do të ketë. Por me gjithatë televizioni Aldi informohen qytetarët se përveç këtë ekip që ka në këto momente që vazhdon të funksionoj, sigurisht gjatë vitit me ndonë që të ketë hapja treja të vendet punës që do të inkuadroj, do të kyq në apo të do të rris stafin televiziv për të funksionuar edhe për të informuar gjithë qytetarët në kohë reale, dhe sigurisht qytetarët me duke përcjell televizionin Aldi nuk do të dëshpërohen, po vetëm se do të jenë të informuar drejt dhe do të ketë edhe një besueshmëri edhe më tepër se ç'e kishim deri tani. Kryeredaktori i gatimit Yumi Artani Bishi për Radio Televizion Aldi tha se vitin 2018 e kemi filluar me këmbë të mbar, përveç që kemi filluar me portalin rtvaldi.com. Tani risi këtë viti është edhe edicioni lajmeve qendrore, sipas tine do të vazhdojmë me zgjerimin e skemës programore, duke futur edhe emisionet e reja, po ashtu ai tha se së shpejti do të rikthehet emisioni Shoh me Artanin. Pra themelimit 2006 Radio Televizion Aldi si televizion i parë privat në Luginë të Preshevës ka pas pikë synim që të ngrisë nivelin informimit në të Luginës të Preshevës, që atëherë ka pas idejën që të bëhet edicion informativ të lajmeve dokumentare, emisioneve të ndryshme, por ka qenë ideja që të bëhet edhe një radio të avancojë me internet edhe me web. Po gradualisht me kalimin e kohës të gjitha këtu ndoshta s'kan qenë aq shumë të realizueshme nga aspekti që ne nuk kemi dashur apo nuk kemi dëshiruar, po ka qenë disa periudha që kanë pasur edhe ngjesje, disa kanë avancuar, por që fillimin e themelimit të televizionit kemi pasur edicion të lajmeve, por me një kohë pastaj në farë mënyre jemi detyruar që të ndërpresim edicionin e lajme, jo të ndërpresim komplet informacionin audiencën që mos të kemi kënë farë informacioni, kemi pas loj dokumentare emisioneve speciale që gjithë një kanë tjenë të informuar qytetarët e Luginës Preshevës, por që sot është një ditë, të them prapë është një ditë më e veçantë, në krahasim me disa vjeqarë, disa vite që kemi ngesë në aspektin e lajmeve të rregullta. Sot zyrtarisht po fillojmë edicionin informativ të lajmeve, do të transmetojmë si zakonisht orën 19, lajmet të cilët ndodhin jo vetëm në Preshqirën komunën tonë, por do të kemi qasin në ashtë edhe në komunë të Bjanoce, po kur ka nevoj edhe në komunë të Bjanoces. Gjithashtu të kemi marcione rrëth rajonit, botës, showbizin, do shta dhe sportit e kështu më radhë. Vlen të thekso se vitit 2018 ka qenë do shta një vit kemi fillu me këmë të mbarë, pavarësisht që kemi vit kemi filluar dhe me webin ton rtvaldi.com, tashmoveç ka filluar të hynë në treg në për rjetët sociale dhe të informohet të marë vrullë shihen edhe statistikat shikueshmërie për një periudhë shumë të shkurt, kemi arritur mjaft të bëjmë, edhe duke parë parasysh nivelin komunal edhe ndoshta regional, duke parë nivelin e medjave, shihet qartë se Radio Televizioni Aldi, pavarësisht që është televizion privat, po avancon në krahasim me media të tjera. Këtë e ka vlerësuar edhe audienca që vazhdimisht kemi edhe një shikueshmëri më të lartë se televizionet tjera. Përveç risia që do të jetë lajmeve, edicionet lajmeve,
televizioni Aldi rregullisht ka pasë emisione, po ka pasë emisione të rregullta, ndoshta ka qenë një ndër emisionet më të shikuara, ka qenë ai politik, zëri politik, kemi pasë emisione në fokus, por këtë muaj apo në themin fillim kësaj javës, javës që do të vjen, do të kemi risin në emisionin tjetër që ndoshta do të jetë surprizë për publikun. Së shpejti do të kthehet edhe emisioni im që Show Martonin, do të ketë një laramanit programe të ndryshme, do të mundojmë edhe spaku në emision javor ta kemi në atë aspektin sportiv edhe një emision javor do të ketë edhe në atë aspektin fetar. Kështu që në përgjithësi si emision lokal që jemi edhe privat, do të mundohemi që në gjitha fushat të i përfshijmë dhe kështu që mrenda javës do të ketë informacion të plot rreth ngjarjeve që do ndodhin në vend dhe rajon. Gjatë tërë javës që do të bëjmë informacion rreth lajmeve vendore, e shtunja do të jetë ajo një farë lloj mozaiku javor, një përmbledhje e tan javës dhe në fund të shtunës do të përmbledhet gjithë aktiviteti vendor dhe do të plasohen brenda një dite. Kështu që do të jetë një program, besoj që audienca apo shikueshmëria jonë do të rritet edhe do të jetë mirëpresë ndaj programit tonë. Radio Televizioni Aldi është dhe do të jetë ndër mediumet më të pavara në Luginë të Preshevës, duke informuar me lajme të shpejta dhe të sakta vende dhe rajoni, është dhe të mbetet medium më i shikuar në Luginë të Preshevës.